Edhe pa kohë na kam betur të hymë në sezonin e ftohtë të dimrit. Se cili prej neve ka një vetur, e për pos kujdesit të mirëmbajtjes që kërkon një vetur, pa tjetër që asaj nevojitet edhe kujdesi profesional nga një mekanik. Prandaj, është e rëndësishme që së paku mjeti me të cilën ju udhëtoni të jetë në gjendje të sigurt për vozitje gjatë sezonës së dimrit. Ndryshe prej herave tjera, sot kemi ardhur me po nga afër se si bëhet servisimi i veturave gjatë sezonës së dimrit. E unë sot do të punoj si mekanike. Hajde! Sot kena me bërë atreshin, 2006 mesh, është servis, edhe mi a bërë një kontrol detalesht që ka mundet me na ndodhën të, apo është për, i gasëm për dime. Me e këshyë filterin, tojrit, noftës, dhe me e këshyë e ko librën e servisit, që me kontrolua që ka u bërë herën e kalume. A ka të shenu me diçka në biografi, si vasa përshë. Hajda, po fillon të? Libren e paska të servisit. Këtu është shenu ndovon data qyshin mirëbajt të servisit, ta shna kena me ja shenu tjetër në datë. Qyshka në rrigo? Po, gjithë qka është. Na të rrego se për qka shërben kjo? Kjo në shërben që me që kjerë në naltë. Është lifti që kena me ja gjitë komptë, edhe i kom 4 pozicione, edhe është kam përpjet. Që shtyje me dorë, e ka ato tehen. Ta shkina me këshyë. Filteri ojri të qëkjo qëtë. Po. Filteri naftës, ose i derivate u i thujnë. Qëtë është ujtë antifrizi motore, që i thujnë atë kena me këshyë përdimen ashtë nërë minus apë në plus, apë ka uj. E qëfar antifrizi do të përdimen? Normal, kjo merë që gjetë rëmëjti, le zënë ti. Po, kje gjetë dëmëjt, gjeni mëjt. Gjeni mëjt e marrin kjerët e vjetra, gjetë dëmëjt e marrin gufat 5, pej gufit 7 e përpjet ja kam fillu me gjetë rëmëjt. Këtë për alëqajna një sy, për këshyrëm se këtë jenë diznet e naftit, a ka rritë diqka një sy, një sy gjerim. Mos ka diqka në defekt që mi ka vdu klientit, qësh ka jetë motori, a ka diqka se... E këto është dhe gjithka në regull? Gjithka në erë për në erë në regull, s'ka rritë kërgjë, gjithka është në regull, po na kena me lënë qelë që me dhe jetë kërën me nguë, qësh për jetë, qa për jetë. Qëta kena me qelë filterin e ojrit, filterin e naftës, që e filteri ojrit, që kjo e filteri ojrit. Të të na plëhen kena sa dush, dush kena kësa dush. Po, se tash është sezona e dushët. Po, po, edhe, qëtë, tash kena me qilë atë naftit, ato kena me ndruhe. Pandemija në ka dëmtu, e s'pohëm që këtë mekanikat në ka dëmtu e atë qëtë të modhe, po problemi është që klienti ka dëmtu shumë. Përshem ka kena klienta shumë kamarjera, përshem si dëmës, a i me një rrugë edhe kjerën edhe familje së më një mojë. Telashe, me posë go, pelo, në të dojtë, me posë go të gjash, pak e ka telashe me mojtë familje edhe kjerën në qitë pandemi. Se zdi kam i qky që të hola që i merë. Odin, që të pak është pak telashe për ta. Këm pas klientel që ka pas si vjetë minë rrë kjerët, ka që nuk i në rrë. Se s'ka mujtë me arritë atë qëllimin e vetë, ta është të dheqë, në eshmi që atë të sa, me bo kjerën me rejtë.
çfarë kena me bëni kontroll kerrët detalisht për çka është. Çto kena me hiq mbulojmë për me devojmë, po ja hiq mbulojni herë tani tek shyrëm tjera. Me çfarë? Ja, edhe me çato mua mi hiq çta shkënela. Po filloj. Po. Tash pjabojna një sty qërem, a ka rrjet në e se, apo diqka ka. Qëtë zakon jeshtë prishen, qëtë e në manxhetat, e njën e që i dhejna, qërem a ka në e rrjetje të rrypi në e se, që përshamu qëtë pak, po nuk është diqka që pa tjetër kena me intervenuë. E presëm edhe në servisin e arshëm, po klientit i tregojna, e kena pak vaj, po diqka rrezik nuk është, në onë vazhdojnë. E të nësa po ke mundet me ndodhë që së rrjetë hesh, oden, po mundet me ndodhë që ka pas lakështi edhe u qëkri, se kërët e ka një farë indyre, që në temperaturë qëkrihet, që me mbrojt ndry shku një qëtësene. E tash mundet me ndodhë që u qëkri pak, pe temperaturës, edhe tash do këtë si lakë. Po, na gjithmonë, gjithë servis, një sy jalëshon edhe edina, apo në rritët, a zvoglu, nëse zvoglu, s'kena nevojë kur me bo. A nëse e shumë që ka po domashon, dhëtë me marë diqka, po diqka rezik nuk e ka. Aje e livë domë, veç më s'me posë rezik diqka që me konë. Si të është rezik, dhëtë me fje klientë, me onë që të kena rezik, që shpjabojmë, apo ndërbojmë që tash, apo herën tjetër. Ndeshme nga të regu se për qka shërben kjo pajisja dhe qa kena me botash? Vajnë e motorët kena me dherën të që me ruhe dhe qitë në të. Stash pëngjes shojmen, apo? Ose shofen, s'ko një. Këtu kena me aje kriterin e vajtë, qëtë e ka, të është të kriterin e krejtëm. Ta është pja pojna kjerën një kontrol detalisht, në gumica, në tra, në gypat frenov. Shano që gumat janë dherës, dhëtë mi të reguë klientit që pesë sot dhëtë anena dhëtë mi agjit dimërit, të rrë pregatit për dimën e kena fjallën. Kështu gypat, shtajnë gypat e frenov, dhëtë mi qyra asë qahen. Qëta? Ashtë në një i qëkyjë më nëjse, është të diçka nuk ka. Pra gjitha janë rrëgjot. Diçka nuk doket, po qëta që morëm edhe një parë hekri për mi kontrolu që të gumica qëto. Qëtë qëto? Êshtë? Nuk kanë rrëgjot? Po, nuk kanë diçka që me honë diçka. Islama, mundesh me nga të regu se qëka është? Po, ajo është të tjeri vojtë. Po vendosët? Në gjajshmi, po kjo boj zi, do mund që jo deformu voj. Aja është i riu, do mund, që kjo është filteri i vojtë, kjena me vendosë që të marë. Marë. Që ku vendosë, ta shkjena me marë kapohën. Ditu një vojtë që ku ka, edhe këto kjena me ndruhe. Që të kena antifrizin, që kena me amort, me këtë në pajisjen, sa ka minus. Që të qile. Minus do mund 40-50 është, do mund që ndryshmeria, minus 40. A unë përdimin është i gasëm që kjo antifriz, na është në regull, diçka nuk ka, që me posë, se zakënisht forman në gëlqere ka pak, kena të lashe me kjerët e reja. Që kjo është filteri naftës që e heshëm këtë, ta shkena me nxitë që ato. Po, lëqo ka dole, se vjen naftë analt, ka dole që është. Kena laptopin launchit, qëta është modeli më i funit, seria funit. Kena me aktyjë servisin.
me çdo. Kina në funksion, servis e reset. Klienti ka lykë për 15.000 km me ju bo servisi. Shka në pajisjet elektronike që ne ka lëtë në kompjuterin nuk ka, për ndryshe edhe e zni dritë, për gjitha sen. A për drita, a për, po, për drita, për gabime që janë gabime vetëm signalizuese dhe e zënë me të portokallë, që është, ka problem, po mund është migrate i të klienti, të i të mjeshtri. Tash e përfundum servisimin e kësaj veture. Me Islamin kom kalu në përvoj shumë të mirë, kom su edhe shumë sene, kështë që Islam falënderit shumë që këndo ko. Shumë që falënderit dhe dhe që ke pas kohë në E punë barë. Falënderit shumë.